Gjithë to vetura kënde pari e. Liqeni në onën e majtë plot uja. Mirë është puna, ja dhe ca peshkatar këni në onën e djathtë që kanë duke peshkuar. Atje lartë është pylli i Arinjëve. Ja pra, pylli i Arinjëve, Prishtinë, 2 kilometra te liq, apo, liqeni i Badovcit. Mirë, pasi po, liqeni i Badovcit, plako. Bitte links abbiegen, links. Jo, nuk jena tu shku te pylli i Arinjëve, plako. Pa Vigjeland do ikim. 60, 60, okej, check.